Në një intervistë për Zërin e Amerikës, ambasadori amerikan Donald Lu i ka kushtuar rëndësi reformës në drejtësi duke e cilësuar atë mjaft të domosdoshme për vendin. I bindur se kjo reformë do të miratohet në pranverë, Donald Lu u bën apel udhëheqësve të partive politike të punojnë së bashku për gjetjen e një formule e cila mund të mbështetet si nga qeveria ashtu dhe nga opozita. Armand, I am very confident that in 2016, in spring of 2016, Armand, kam shumë besim se në vitin 2016, në pranverë të 2016-s, Shqipëria do të ketë një reformë të thellë të gjyqësorit. Përse kam kaq shumë besim? Së pari, është mjaft e qartë se populli shqiptar kërkon këtë reformë. Së dyti, Komisioni i Venecias ka folur qartë dhe me zë të lartë. Ata kanë thënë se kjo reformë është thelbësore për Shqipërinë dhe është e ngutshme. Ekspertët kanë bërë një punë fantastike. Ekspertët e nivelit të lartë, ekspertët e opozitës dhe ata të Ministrisë së Drejtësisë. Por tani është çasti që politikanët të bëjnë punën e tyre. Është e nevojshme që udhëheqësit e partive politike të punojnë së bashku për gjetjen e një formule e cila të mund të mbështetet si nga opozita, ashtu edhe nga qeveria. Ne mendojmë se kjo reformë do të jetë hapi më i rëndësishëm përpara i demokracisë shqiptare në këto 25 vite. Për ambasadorin amerikan, dekriminalizimi është një tjetër proces thelbësor për Shqipërinë dhe ligji sipas tij është një mjet i fuqishëm për të ndarë politikën nga krimi. Duke u ndalur këtu, Donald Lu ka folur sërish me emra konkret. Në zgjedhjet e kaluara vendore, ne pam udhëheqës partish politike nga djatha dhe nga majta, që hoqën nga lista kandidat me të kaluar kriminale. Kemi parë gjithashtu që kuvendi u pezulloi imunitetin një numri deputetësh që përballeshin me akuza penale. Siç e dini, zoti Doka dhe zoti Froku dhanë dorëheqjen nga vendet e tyre në parlament. Zoti Doshi dhe zoti Prenga përballen aktualisht me akuza penale. Doshi and Mr. Prenga are facing criminal charges right now. And there's a decriminalization law. We fully expect that as a result of this law. Gjithashtu, shpresojmë shumë që si rrjedhoi e ligjit për dekriminalizimin, disa anëtarë të klasës politike do të largohen nga politika. Ky është ligji më i fortë në Evropë për dekriminalizimin dhe një mjet tepër i fuqishëm për të ndarë botën e krimit dhe të politikës. Si njeri që ka jetuar këtu një vit, do të thosha se ekzistojnë disa lidhje serioze midis këtyre dy botëve dhe ka shumë rëndësi për të gjithë shqiptarët që të mbështesin procesin e ndarjes së këtyre dy botëve. E ndërsa thekson mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndaj reformave dhe procesit integrues, ambasadori amerikan vlerëson edhe përpjekjet e bëra në kuadër të luftës kundër korrupsionit. Një vit pas qëndrimit në Shqipëri, Donald Lu rikujton se përparësitë e tjera janë krijimi i byros kombëtare të hetimit, modernizimi i forcave të armatosura dhe zhvillimi i organizatave jo qeveritare, të cilat do të vëzhgojnë abuzimet nga qeveria dhe opozita.